28 deputetë të opozitës, por dhe deputetë të tjerë jashtë grupeve parlamentare të opozitës parlamentare, janë të vendosur për të mos qenë fasad në parlament dhe për të mos votuar asnjë dakordsi të këshillit famshëm politik, apo më saktë të treshes Rama, Basha, Monika. Ne, hap pas hapi, do të koncentrojmë qëndrimin tonë dhe do të marrim vendim konkret nëse në mënyrë të anshme nga Taulan Balla, nga Edi Rama, apo nga këta dy që nuk janë parlament, ju kapin veshin atyre që kanë pas vetes, do të tentojnë të fusin këtë dakordësi që s'është ndryshim apo s'është kod zgjedhor, s'është reformë zgjedhore, në parlamentin shqiptar pa marrë në konsiderat kërkesat e opozitës parlamentare.